Deri para 2 ditësh, kështu ecën mbi 7 kilometra për të shkuar në shkollë. Këto janë pamje të storjes së përgatitur disa muaj më parë nga televizioni Syrivizion me fëmijët e fshatit Cërmjan. Ora është pikrisht 7:30 të mëngjesit dhe këta fëmijë që shihni prapa meje sot do shkojnë të lumtur në shkollë pas shumë vitesh, sepse Drejtoria Komunale e Arsimit për ata ka bërë të mundur transportin deri në shkollë. Deri më sot ata kanë udhëtuar në këmbë deri në shkollën e Cërmjanit dhe për më tepër kanë kaluar magjistralen Gjakov-Prishtinë, duke rrezikuar kështu dhe jetën çdo ditë. 35 fëmijë të një pjese të fshatit Cërmjan nga sot udhtojnë me kombibus për në shkollën e fshatit. Rruga që të çon atje është malore dhe fëmijëve me vite ju është dashur të përshkojnë këtë rrugë më këmbë. Sot u pan më të qetë që këtë rrugë e përshkruan me automjet. Për parën kena hek shumë se na delqin qëndë, po ftoftë, laqë në për tukë, na mushin këtu qizmet me laqë. Edhe prindrit e tyre u shprehen falenderues për këtë veprim të komunës së Gjakovës. Mas shumë të ju falenderoj Syrivizion që s'keni kursi kërëherë kohën që jeni ardhë. E njëherë të falenderoj edhe kryetarën zonja Mimoza Kusari Lila, edhe drejtoreshën e arsimit, e gjithë stafin që o mundu e ka krye, e ka realizu këtë punë e këtë udhëtim këty në nxënësve. Se jemi konë me brenga. Nxënësat kanë me qenë shumë më të qetë, shumë më të palodhë shumë, sepse kanë udhëtuar në 2 drejtimet 14 kilometra në ditë. Tu pa edhe tereni çfarë është, në për ara, në për male, qenën dhe cak tash, të këta pritet edhe një sukses më i mirë. Ndërkaq, drejtoresha e arsimit Diana Çarkaxhia tha se duke e parë se sa të vështirë kanë pasur këta fëmijë arritjen në shkollë, me iniciativë të kryetares Mimoza Kusari Lila, u sigurua transporti për ta. Pas takimit të vazhdueshëm që kemi pas me banorët e fshatit dhe drejtori i shkollës, erdhëm në një përfundim në bashkëpunim me kompaninë Meti Tours, Meti Commerce, që ta bëjmë të mundur edhe këtë udhëtim të fëmijëve. Duke llogaritur se këta për vitet e tëra udhtojnë në një distancë 7 deri në 9 kilometra dhe duke pas parasysh rrugën të cilën ata e frekuentojnë çdo mëngjes dhe çdo pasdite kur vinë. Për ndryshe, kompania transportuese Meti Commerce ka shprehur gatishmërinë që falas t'i bartë këta voglush për në shkollë, derisa komuna e Gjakovës të ketë mundësi që të paktën karburantin t'u asigurojë.